për informacion. Nuk ka rëndësi në cilin moment je i kthyer gresës. Tani në këtë moment unë i them pitbull i shtëpisë, sa për informacion. Se nonën time, se prej do. Jo, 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 në asë mënyrë. Unë nuk të lejoj të flasësh kështu. Okej, mos më lejo. Unë nuk të lejoj të flasësh kështu. Se ne jash, për familjen time ajo të flasësh. Jo, jo, për familjen time. Tonight me Tomën në shtëpi. Familjen time ta përmendje. Ti e ke bullizuar gresën gjithkohës dhe nuk e kuptoj se ti je një djalë i lexuar. Ne kemi mbaruar shkollën bashkë. Dyshoj. Dyshoj. Është i lexuar. Jo, jo, këtë ju a them unë, është i lexuar. Është tjetër gjë se çfarë energjie dhe çfarë çfarë karakteri ka vendosur të nxjerrë aty. Në momentin që ti bën një diskutim, pse e ula që poshtë referencën tënde? Pse duhet marrësh referencë një lavazhier apo një kudion? Një profesion tjetër, që është profesioni më i vjetër në botë. A nuk mundesh ti të marrësh një referencë tjetër? Sepse gresa, atëherë më lërë ta shpjegoj. Ai di që këtë format e shohin shumë. Atëherë gresa mund tha, e ku e bone motër ti këtë, si thashun, të kom si motër. Kjo nuk është ofendim. Rezart, kjo nuk është ofendim. Ku e bëre motër ti këtë, është një pyetje. Atëherë ta shpjegoj. O vlla, ka mundësi me pushu ç'a bajati, ç'as bajati, po ashtu bëj. Bajati. Ai të po si ka thonë kur gjallë nuk e ka dhënë as mund zer. Se njëri ka njerë din mund zjerë, a din? Po ti si ka din as mund zjerë. Me këto që ke bo. Okej, banor, banor. Jemi full, jemi full. Gresa vetë pak, letë përgjigjet rezi, sepse djen radha dhe ty me full. Sepse Oltaj i boli një pyqe që po pretë u përgjigj, po ju përgjigj. Atere, në momentin... Pse me referenca ka ishtu ullë të rezartë? Pse ullë vetën të ndë ka ishtu? Po këtë drejtë,